Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhni në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbona. Edhe sot do vazhdojmë të gatuajmë për festat e fundvitit të vitit të ri dhe të krishtlindjeve. Unë kam menduar sot të përgatis lasagna, sepse është një ushqim shumë i shijshëm dhe futet të recetat kryesore si për vitin e ri si për krishtlindjet. Prandaj edhe unë kam menduar që ta gatuaj. Por sot do ta gatuajmë një lasagne që mënyra përgatitjes nuk do t'ju kushtoj kohë fare, pra do të bësh shumë shpejt. Përbërësit që duan për këtë recetë janë 12 makarona lasagna, 500 g mish i grirë, 400 g djath kaçkavall të grirë, 400 g gjizë me kripë, 300 g ricotta, 1 kukër vezë, 2 kukra qepë, 2 thelpinj hudhre, 1 dorzë majdanoz, 700 g salcë domateje që unë i kam përgatitur vetë, erza, piper, rigon dhe trumëz. Do t'ja shoqërojmë me një gotë verë, vaj ulliri, kripë edhe pak sheqer. Tani do hedhim kripën, pra në momentin që valon, do hedhim një lupë gjelle rrafsh kripë. Do t'i vendosim edhe makaronat. Kemi vendos ujë të bollshëm në mënyrë që makaronat të ketë lëshmëri të zihet dhe mos të ngjitet njëra pas tjetrës. Kemi vendosur tigonin në zjarr, do ta vendosim mishin e grirë për ta sfuqur. Do të hedhim 4 lugë vaj. Vaj ulliri gjithmonë. Dhe 3 4. Sepse tham do gatuajmë për festa dhe ushqimet do të jenë me prefshije, pra. Tani grim qepën, pra. Do t'i eqim nga zjarri, do t'i kumbuj, dhe nga kulesa do t'i vendosim në ujë të ftoft, në mënyrë që të ruajnë formën e mirë. Në këtë moment bëjmë hedhjen e qepës. Qepën e kemi bërë në kufi. Do t'a sfuqim deri në momentin që qepa të marrë ngjyrën e kuqëllën, por njëkohësisht edhe mos kemi lëngë më tek mishi dhe tek qepa, pra derisa ta fryjmë komplet lëngën. Në kohën që përskuqet qepa, do ta bëjmë gati edhe hudhrën. Sepse qepa dhe hudhra kemi thënë gjithmonë do t'i hedhim njëra pas tjetrës. I kemi shtypur si gjithmonë dhe munduhemi t'i grimë tim. Pas e kemi grirë edhe hudhrën, do t'a shtojmë tek masa. Dhe do t'a trazojmë, që tani receta jonë ka mërë shijen. Tani do t'grimë edhe majdanozin që ta kemi t'gatshëm për recetën. Edhe majdanozin do t'a grimë sa të mundemi të njët, pra, shumë të njët. Edhe mishi ka fillu të marrin skuqen. Në këtë moment do t'bëjmë shurjen me vend, sepse vera kuqe jep shumë shije nga kimit dhe së mos mishi të grirë. Pra, afërsisht një gotë në fatale. Dhe lëmë të zirë avash avash. Në këtë moment dhe bëjmë lidhjen e salcës. Dhe të hedhim një majë luge sheqer, pra në mënyrë që ta zbutin aciditetin e salcës, pavarësisht se kemi salcë të bërë vetë, prapë se prapë. Tani do hedhim kripën, një lugë gjelle, të mbushur me sata e shkërja, shumë pak, shumë. Një lugë qaj do hedhim rigon, pra, sepse kjo recetë do në shumë rigonin. Jo ta më një lukë të plotë trumës, sepse dhe trumëza kemi thënë jep shumë shije
pushimit dhe sidomos mishit, një lupunës, pipirin, dhe tani do hedhim edhe majdanozën. Proteza, pra, që gatimit tonë të ashtojnë shijen edhe më tepër. Ku që salca jonë po bëhet gati, ne do vazhdojmë me salcën e gjizit. Kemi marrë një tas të madhë, kemi hedhur në fillim gjizin që është me kri, pra gjizin e kriposur. Kemi hedhur rikotan. Tani do hedhim edhe djathën e kaçkavallit të grirë. Dhe për të mbledhur më mirë salca jonë, do të përdorim edhe një kukër vezë. Njëkohësisht edhe për t'ia shtuar shijen dhe aromën më tepër, edhe majdanozin e freskët. Tani do t'a trazojmë derisa të lidhen përbërësit mirë me njëri tjetrin. Tani do t'a heqim nga zjarri dhe do të vazhdojmë punën, pitjen e lazanjes. Tani vazhdojmë nga puna. Puna e parë do të hedhim pak salcë tek tava jonë, sa për ta lyrë në mënyrë që mos të ngjitet makarona poshtë, pra. Një sasi jo shumë e madhe, por që edhe makarona të marrin shije nga poshtë. Tani vazhdojmë me makaronën. Tani vendosim masën e mishit. Pra kemi zgjidhur tavën e vogël, ju mund ta zgjidhni tavën më të madhe që mund të zënë më shumë makarona për shpunë. Dhe do t'a njohim mirë me mishin e grirë. Si për mishin do t'hedhim djath kaçkavall. Si për djathit kaçkavall do vendosim salcën që kemi përgatitur me gjizë. Dhe do t'a hapim në mënyrë të një lojt në gjithë tavën, me kujdes pra. Tani vazhdojmë dhe përsëritim procesin prap. Pra vendosim makaronën. Si që shikoni, makaronat tona janë kanë ruajtur formën perfekt. Dhe kështu rrim duke përsërit procesin deri sa të marrojmë komplet sasinë e makaronave dhe të lazanjes. Pasi kemi hedhur mishin e grirë, hedhim djathin kaçkavall. Tani hedhim salcën që kemi bërë me gjizë dhe mundohemi ta shpërndajmë mirë në gjithë sipërfaqen e tavës. Kemi përsërit procesin e punës në gjitha shtresat e makaronave njësoj. Kurse në petën e sipërme, pra, në shtresin e sipërme, nuk do të hedhim salcë gjizi fare, do të hedhim vetëm salcën me mish dhe djath të grirë. Pasi kemi hedhur mishin e grirë, tani e mbulojmë me djath kaçkavall, pra 100 gram kemi thënë do t'ja vendosim sipër. Unë ju sugjeroj t'ja vendosim nga një shkop dhëmbësh, kuj dhëmbësh, një stikadent ose doni qune, në mënyrë që mos të ngjitet letra aluminit tek djathi. Dhe tani vendosim letrën e aluminit. E mbyllim në një mënyrë hermetike. Tani e kemi gati për furrë në temperaturën 200 gradë për 40 minuta. Në furrën e parangrohur. Tani do t'ja heqim letrën. Tani do t'a vendosim në furrë edhe për 5 minutat e tjera në mënyrë që t'a marrin faqin e kuqe djathi.
tani do ta ndjerim gatova dhe do ta lëm për disa minuta të ftohet dhe do ta presim sepse servirët pak e ftohtë, jo shumë ngrohtë. Dhe nuk do të harojmë të heqim shkopin që i patëm vendos në mënyrë që mos të ngjitet letra e aluminit sipër djathit të kaçkavall. Basi janë shtuar, tani bëjmë edhe prerjen. E ndajmë në pjesë katrore dhe bëjmë gati për servirje. Ja, pra të dashur miq, sa bukur i dallohen të gjitha ta shtresat lazanjës tonë. Ja, pra kemi hidhur edhe pak majdanoz sipër për t'ia shtuar edhe më tepër shijen dhe aromën dhe me kaq po mbyllim edhe recetën për sot. Shpresoj që ju ka pëlqyer mënyra si unë gatova lazanjë dhe mos harroni të më bëni subscribe të kanalit dhe like dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Faleminderit dhe shihemi shumë shpejt në videon e radhës. Kalofshi bukur.